Mësimdhënësit në Kosovë vazhdojnë të jenë të paknaqur me pagën të cilin e marrin. E për shkak të kësaj, muaj më parë ishte paralajmëruar që viti i ri shkollor do të nisë me greva në sektorin e arsimit. Por nga Sindikata e Bashkuar e Arsimit kanë thënë se mësimi do të fillojë me 2 shtator. Deri në këtë moment Zbashku nuk ka marrë ndonjë kërkesë për antarësisë që me fillu me veprime sindikale fillimin e vitit të ri shkollor, dhe tash të marrë parasysh që fillimi i vitit shkollor është më pak se një muaj. Procedurat edhe për veprime sindikale, që si për grevën e përgjithshme, dojnë kohë ma gjatë dhe dojnë procedura, kështu që mund të them që fillimi i vitit shkollor, viti i ri shkollor, sa i përket çështjeve të organizuara nga Zbashku, fillon me 2 shtator. Madje koordinatori i kësaj sindikate ka bërë të ditur se ditë më parë ka pasur edhe një takim me përfaqësuesit e Ministrisë së Arsimit. Kryetari ka pasur një takim me zëvendësministrin e Arsimit, janë të akorduar për disa çështje që në vazhdimsi me u takua dhe me bisedua, shpresoj që është një shenjë mirë që do të filloj me dialogun social, se çështja ma urgjente është që kemi dialog dhe të shqyën a mundësit realizimit kërkesave. Nga Instituti Pedagogjik thonë se shkuarja në grevë do të shkaktoj humbje të mëdha të nxënësit. Me bë presion me ndërprerje të mësimit për shkak me greva, kjo është mënyra e fundit që do duhet të ishte. Nëse nuk janë shteruar të gjitha kërkesat, të gjitha format tjera edhe të presionit pse jo edhe të kërkesat, po greva mendoj që është ajo e fundit që duhet të zbatohet, edhe pse kanë të drejtë sindikalisht. Por nëse kemi parasysh që kush po humbë këtu, po humbë nxënësi. Nga Sindikata e Bashkuar e Arsimit, kanë bërë të ditur se kanë kërkuar nga Ministria e Arsimit që pagat e mësimdhënësve të rritën për 30%.